të plot të Europës, e cila po përgatitet për gjithë skenarët në Shtetet Bashkuara Amerikës. Dhe ne ajo që lexojmë Esmeralda në këtë moment është pa aftësinë e Europës për të kuptuar çfarë po gatuajnë amerikanët. Pra, europianët nuk e din nëse ajo që po ndodhë në SBA është një teatr i madh që e ka të përcaktuar fituesin. Pra, nëse, shiko, duhet kuptojmë një gjë. Amerika nuk është Bideni as Trumpi. Sigurisht, ja. Është diçka shumë më madhe, shumë më komplekse, janë disa zyra pas tyre, që çojnë raportet në gjestë të presidentit ke zyra, dhe i thonë, kjo është ajo që do bësh 24 orë të ardhme. Nuk ndalet Amerika në dy emra, Biden-Trump. Këtë duhet ta kenë të gjithë qartë. Europa, Kina, Rusia nuk e din se çfarë po gatuajnë amerikanët dhe cila do të jetë trajektoria e politikës së tyre në janarin. Do thotë kjo që pavarësisht se kush është në shtëpinë e bardhë, Biden apo Trump, ka një politikë amerikane që nuk ndryshon. Jo, nuk po them këtë. Biden ka një linjë, Trump ka një linjë tjetër. Por ajo që duhet të kuptojmë nga kjo, nga ky teror apo nga ky mobilizim i tërsishëm i Europës është që Europa nuk po e kupton se çfarë ka vendos Amerika për të përballë me botën e ardhshme. Pse? Amerika ka një armik të madh, që është Kina. Tonet e Trumpit, e Donald Trumpit në fushat kur foli për banjën e gjakut dhe për masakrën dhe për përgjakjen ekonomike, kishte një mesaj për presidentin Xi Jinping, pa, të cilit i tha, miku im, ti e dini që ne jemi miqta, por ti e di, tha, që ti nuk do ta ke shumë të letë merresh me mua. Pse? Sepse Donald Trump përfaqëson shkollën e Ronald Reaganit, i cili thot, pra, shkolla konservatore, thot, duhet të tregojmë muskujt dhe fuqit, duhet të thyem të bim grush tavolinës, që armiku që kemi përballë të terrorizohet. Dhe kjo ishte arsye pse ata thonë që... E goditi aty ku i dhe më shumë kinës tek ekonomia. Po, ke ekonomia dhe paralajmëroj Amerikanët, po aty ku i dhe më shumë me ekonominë. Dhe thasa, po të vi unë, tha, do të vendos tarifën 100%. Çfarë po bën Europa në këtë moment? Europa po mobilizon atë, po rinë gjallë, prap, po ndërton, po rikthen të gjitha... Po e bashkondisi, po ndërton një strategi tjetër. Po ndërton të gjithë mekanizmat e mbijetesës të përballjes me çdo lloj skenari të mundshëm. Po ja bën një të mirë edhe Europës, Amerika me këtë, sepse deri tani kishim secili ishte për vete një politikë nacionaliste... Kjo është e bukur e kësaj loje. Pra, Bideni me Trumpin në përplasjen e tyre, përveç se po shkaktojnë këto turbulencat